32 kategori superiore starton sot me takimin Kuksi Vllaznia, ndërkohë ditën e shtunë do të zhvillohen 4 takimet e tjera: Apolonia Laçi, Tirana Kastrioti, Skënderbeu Partizani dhe Teuta Bylis. Ndërkohë ndjekim edhe tabelën e klasifikimit, na ndihmon regjia. Në vendin e parë qëndron Partizani në kuotën e 57 pikëve, ndjek Teuta me 56, Vllaznia 54. Laçi 53 pik në vendin e 4, Tirana e 5-ta me 50 pik, Kuksi në vendin e 6 me 36 pik, Kastrioti 31 pik, Bylis 30, 29 Skënderbeu dhe 20 Apolonia në fundin e klasifikimit. Për të diskutuar për javën e 32 të superiores, ne do të zhvillojmë një intervist me trajnerin e futbolit Edmond Ruço. Zotë Ruço, përshëndetje. Përshëndetje. Takime interesante, ku pa diskutim spikat një ndërto është edhe, le ta themi, lufta e ftoft për qëndrimin në superiore dhe por e për titullin kampion, ndërmjet Skënderbeut, që ka ardhur në rritje në javët e fundit, dhe Partizanit kryesues. Ju si e komentoni këtë takim? Trajneri Daj kërkoi impenjim maksimal nga futbolistët e tij. Për mendimin tim, Skënderbeu është ajo që thatë dhe ju, ka ardhur në rritje sot e kësaj dite. Ka javë që trajneri Mehmeti punon edhe arritjet i ka në vazhdimësi, nuk është se janë rastore, por dua të them që çdo ekip që lufton sot nga vendi i parë deri tek i fundit, përveç Kuksit që nuk ka motivacion, të gjitha ekipet janë në luftë, në garë sportive, dikush për të dalë, dikush për të marrë titullin kampion. Daja do të ketë mungesa të rëndësishme, Mala dhe Bardhi, dy lojtarë tepër të rëndësishëm të formacionit kuq, por nga ana tjetër edhe Memeli ka mungesa. Ku do ndjen më tepër mungesa, tek kampi i kuq apo tek Korçarët? Them që do ndjen tek kampi i Skënderbeut mungesat më tepër, sepse kontingenti që ka Partizani dhe trajneri Daja ka 20 lojtarë që i ka të gatshëm në çdo moment të tregojnë veten e tyre, ka lojtarë cilësorë me background, kanë një eksperiencë madhe si në superiore, po ashtu edhe në kampionatet që luajnë, kanë luajtur deri dje, domthonë jashtë shtetit, duke marrë këtu parasysh edhe Asanin. Them që mungesa do të ndjejë më tepër trajneri Memeli, por kam shumë besim që do jetë një lojë shumë e bukur, sepse janë dy trajnerë që janë në shumë konciz në detyrat që u japin futbollistave, luajnë futbollin e bukur, luajnë futbollin me këmbë në tokë, me emocionin që çdo ndeshje të fitohet. E marrin çdo ndeshje si ndeshje të radhës, pra jo nën presion. Për momentin janë dy skuadrat në formë që kanë pasur paraqitje signifikative në javët e fundit të superiores. Beson që në Korçë do jetë një tjetër ndeshje luftuar, por me Partizanin zdo të fushës, le ta themi. Nuk do thojë Partizanin zdo të fushës, sepse edhe Skënderbeu ka atë potencën e vetë si skuadrë, pavarësisht se për çfarë lufton. Di të them që nga javët e fundit që kemi parë, domethënë si Skënderbeun, si Partizanin, janë dy ekipet që prodhojnë futbollin më të bukur në superiore, në Superligën Shqiptare, kështu që them që do jetë një ndeshje shumë e luftuar, një ndeshje shumë e bukur. Por mendoj që Partizani do dalë triumfator. Mendoj. Një tjetër takim që pritet me interes është edhe Teuta Bylis. Teuta pati një barazim me Vllaznin që ndikoi edhe në aspektin psikologjik të skuadra, ka dhe një mungesë e rëndësishme si kapiteni, megjithatë përballë Bylis kërkojnë maksimumin. Si e shikon Teutën? Nuk ka pasur atë, le ta themi, stabilitetin të ketë një ecuri javë pas jave. Ka çeduar në momente të rëndësishme të kampionatit, por me Bylisin kërkohet maksimumi. Kam përshtymin për të mos humbur trenin. Teuta gjithsesi është aty. Ka një ekip cinik. Edhe trajneri Martini, domethënë, është nga këto ekspertët e futbollit shqiptar që sidomos këtë vit po tregon, domethënë, veten se sa atëherë kur i duhet, domethënë, rezultati apo pikët, atëherë i merr. Megjithatë, kam bindjen që në këtë javë surpriza do jetë në ndeshjen Teuta Bylis. Them surpriza sepse edhe Bylis lufton për mos rënën nga superioria, ka një ekip shumë të mirë, pavarësisht sepse ikën shumë veta, shumë lojtarë edhe në merkaton e janarit. Megjithatë, them që edhe Bylisi është aty, lufton, ka një futboll të bukur, ka një futboll të ashpër, jo siç e tregoi veten me Tiranën këtë javë që shkoi, sepse pash një Bylis shumë të butë, po megjithatë them që në ndeshje me Teutën do ta tregojnë ato veten se kush janë.
Gara për titull është me 4 korsi, po kë shikon ekipin më afër, le ta themi, finishit? Ekipin më afër finishit shikoi Partizanin edhe Teutën. Po, nëse do... Pra janë dy ekipe gati 60% ja Partizani, 20% Teutës. Me gjithë dhe Partizani ka edhe kalendar më të vështire, javën pasar se ka derbi në kryqytetas me Tiranën. Duke parë dhe gjendjen e Tiranës edhe javët e kaluara, kemi thënë edhe atje në studio që Tirana kur nuk i ka bërë 3 apo 4 ndeshje në rritje, gjithmonë, ka ceduar, gjithmonë mas 2 javësh apo mas 3 javësh rezultate pozitive, Tirana gjithmonë ka ceduar, me gjithë të them që do në Partizani ka më motiv për të fituar se sa Tirana. Mirë, për diskutuar më gjatë për takimin me Teutën, ndjekim së bashku edhe trajnerin e bregdetarëve Edi Martini, cili foli konferencën për shtyp së bashku me mesfushorin Emiliano Vila. Dhe kthehemi sërish në studio për ta diskutuar. Mirë jemi në studio. Zoti Ruço, shumë optimizëm tek Teuta, në fakt diferenca është e ngushtë me Partizanin kryesues, por edhe me Vllaznin dhe Laçin që ndjek nga pas. Shkurtimisht një batutë për konferencën e bregdetarëve dhe më pas do diskutojmë edhe tek Tirana, për Tiranën. Duke marrë shkas jo si teknik tani, po flas as si trajner, po vetëm si një njohës i mirë i Superligës, përderisa po e ndjekim javë pas jave, trajnerët që flasin më këtëm në tokë. Në superiorën shqiptare janë Edi Martini, Ilir Daja dhe Bërdarit. Me gjitha të kishe shumë optimizm të ke Edi Martini në konferencën e sot, me tha që ne jemi pretendentë kryesor për titullin kampion. Absolutisht nuk e vëndyshim, absolutisht nuk e vëndyshim. Martini ka të drejtë në atë që thotë, sepse edhe skuadrën e ti e një me detaje, prandaj thash që dhe më dhënë është një nga trenerët që fletë më me këmë tokë në superiore, por ditë them që ka një rival shumë forë si Partizani dhe ka një ekspert nga natjede si Ilir Daja, që që dhe më thonë edhe i duhet i masi mirë forcët, me gjitha të mendoj që Teuta dhe Partizani janë pretendentët kryesorë për titull. Diskutojmë edhe për Tiranën, trajneri Orgeshi është faqë optimist në konferencën për shtypi duke thënë se Tirana është sërish në garë minimalisht për pjesëmarrje në kompeticionet europiane. E pret një ndeshje me Kastriotin të shtunën. Ju personalisht, si e konsideroni këtë takim? Çfar duhet bëjë Tirana për ta fituar ndeshjen? E konsideroj si një nga takimet më të thjeshta të kësaj jave, sepse edhe Kastriotit i ka rënë ajo potenca, forca e skuadrës, forca e grupit, e kemi parë dhe ndeshjet e kaluara në vazhdimsi, ka dhe mungesa, ka dëmtime, kështu që mendoj që Tirana këtë ndeshje do ta kalojë dhe do marrë një tërpikësh. Ndërkohë një tjetër ndeshje që pritet me interes nga Laçi, një lloj frymarrje, është me Apolonin, një kundështar që le ta themi ka mbyllur llogaritë pra për këtë edicion superiores. Megjithatë edhe Apolonia ka një ansambël simpatik për të pasur në konsiderat, por forca dhe potenca e Laçit them që do dalin triumfatorë këtë javë. Besoj. Ço, kemi mbritur në fund të intervistës. Falenderoj që ishe pjesë e Sport Magazine.